Pano, të mundohem të marrë një mendim apo një analizë. Po. Me gjithë të dhënat këtu janë shumë të qarta. I prisje më shumë, ata që vlerësonin punën e qeverisë, në me thënë, letë ngelemi të këj grafik, që kam votuar dhe që vlerësojnë punën. Për ta kuptuar, të grafiku i përgjithshëm i vlerësimit, që vlerësojnë punën e qeverisë, më duhet të fusë edhe 25, po, edhe 25.4-shin, pra është grafiku 17. Rënjen? Në gjykimin tim. Në një vit? Jo, grafiku 17 është si e vlerësonin punën e qeverisë nga 1-10. Okej, po ja, e shohim këtu edhe të krahasuar më pas, sepse kemi më kollaj. Kemi edhe shifrat aktuale të 2023-shit. Duke qenë se 22% i Partisë Socialiste është neutral, dhe neutraliteti, jo, është grafiku 17, më falë. Okej, whatever. Më mund të alëm tu, s'ka rëndësi. Ky është 17-a plus... Jo, ky është 18-a, po një... Po pra, po ka të shkuar vetëm djetorin. Maj është këtu gjithësësi. Mund të ashofim tu. Atere, i bje që qeverin në total nuk e duan 65% e popullësis. Ti merë neutralet dhe negativet? Po. Tek qeveria, neutralet janë gjithmonë... Nuk janë neutral në përgjithësi. Neutralet kanë tentojnë që t'jenë negativ, por për hirë të komponentet në interesave, që ndrojnë neutral. Dhe kjo është... Po nuk janë të knaqur. Nuk janë entuziast. Pikërisht pra. Dhe me thënë, kjo është. Qeveria që t'jete knaqur me 50% duhet i dali ky sondajit diku të... Dhe me thënë, neutralet duhet jenë të gjithë kaluar tek të pozitivë. Në kuptonë? Pra që të ruaj këtë parametri që kemi sot. Pra që të dali 25 plus 34 kemi, jo negativ kemi gati 60%, këta neutralet do duhet kalonin gjithë tek ajo kolona gri, tek kolona, më falë, jeshile, që ashtë. Që që përsa kohë që qëndrojnë aty në neutral, qeveria gjithmonë, ata që përgjën neutral për qeverin, janë kundra, por përshku shumë marsyje nuk preferojnë të... Po më thuaj që është në fjetë perit? Pa tjetër. Jo, ata janë kundra. Pra pjesa me madhe atyre që thonë, jam neutral për punë e qeverisë, në përgjithsi janë kundra. E kuptoj. Për shumë arsye, nuk zgjedhin që të flasin. Pra dikush ka, pra nuk deklarohet, sepse ai ka frikë, thotë, kush e di, unë kam dyqan, ai tjetri kam motrën që punon në. Do pyes Blendin pak më vonë si votojnë këta kur afrohet data zgjedhje. Shikoj, jo, po këtë 1% që ke tek 22% që i Partisë Socialiste, pra një slide më vonë, mos gaboj, është Partia Socialiste, bravo. Neutrali i Partisë Socialiste nuk është neutral, ë? Kush ai qëndron neutral sepse le temi kombinimi i faktorve. Ky është i paknaqur. A, bravo. Ky 22-shë, unë e projektoj të 25-a e totalit. Pra, prandaj them që të gjitha ta janë paknaqur. Tani, kjo është për qeverinë dhe nuk besoj se kemi shumë për diskutuar. Që në tre shqiptarë, dytë mos të duan, mos të pëlqejnë punë e qeverisë, kjo është pashiqare dhe faktorët janë nga më ndryshmit, nivelli korupcionit, gjetjet e korupcionit të cilë kanë impaktuar, gjetjet e fundit korupcionit, pra këto historit, 5D-ja, internatori, sterilizimi e tjerë, të cilët e kanë amplifikuar opinionin, pra ndërkohë që a ishtë duke jetuar një situatë jo të mirë për shkak të inflacionit, për shkak të taksave tjerë, pa pritur shikojnë që këta, jo vedem që s'duan dhe adin për mua që po vuaj situatë në keqet inflacionit të taksave, po këta edhe vjedhin lek, dhe nuk vjedhin këshu, vjedhin me metoda, le temi, barbare. Duan dënu për budalëk në ratë barë? Jo për budalëk, vetë për arogancën. Pra, 10 vjetë burë vetëm për arogancën e zjedhe si me një metode barbare vjedhje. Se nuk po bëjnë skema të komplikuar. Ta po bëjnë skema kajtë të tjeshta sa që të ofendojnë. Sepse do të bëj ka shilika e gjë. Shiko, unë e bëj kajtë shumë, farë, do të të ofendojnë. Inteligencë naturale dhe inteligencë artificiale. Tani galem të kompozita sepse është pak më shumë. Shiko, opozita është formacioni që projekcion, do me është formacioni që projektohet si zëvëndësuesi qeverisë. Alternativa, oferta. Qeveria në hirë, gjithmonë. Është formacionin që projektojtë si zëvëndësusi që. Qeveria në shqitën. Tani, janë tre komponente që duhet këtë një opozit për të qënë një opozit e kënajshme. Është soliditeti, pra është forca e cila përfshiet, duke përfshiet e strukturën solide, strukturën të konsoliduar e tjerë tjerë. Është legitimiteti dhe vizioni. Problemi më i madh që kemi ne, që ka opozita sot, janë dytë parët. Pra, është për shkak të legitimitetit, është e copëzuar, sot i plasim. Diskutimi sot në opozit, mes forcave opozitare, duke futë edhe vete. është vënja në diskutime legitimitetit të pjesëzave që përbëjnë opozitën. Nisë maturje me ndonë që Sali Berisha nuk mund të jetë më njeriu që inspiron, udheq,
atë që do duhet të bëjë të marrë në dorë zëvendësimin e kësaj politike, kësaj qeverie me një qeveri tjetër. As Ilir Meta nuk mund të jetë. Një pjesë mendon që po Sali Berisha mund të jetë. Kjo e bën strukturën jo solide. Kjo është gjë e parë. Po si mendon, është një vlerësim për punën apo vlerësim për gjendjen? Shikoj, nuk ka punë. Shikoj, opozita nuk bën punë. Opozita nuk pra nuk vlerëson punën. Në këto kushte nuk arrit dot të punojë, le të themi, për të ardhur në pushtet. Shikoj, le të themi, le të jemi të qartë. Opozita nuk bën punë. Opozita vetëm nëpërmjet asaj që nëpërmjet tyre tre komponente projekton. Po, punës ta. Unë them që është aty ky dhe i trëm të tjetrin, pra trëm qeverinë duke pasur opozitën aty. Dhe them, bëndi po, erdhi ai. E solla ato. Nëse qeveria, nëse opozita nuk e ka këtë komponente, pra nuk e përfaqëson këtë cilësi që unë e dua opozitën, nuk e dua të mbij punën. Se ligjet i merr vetaj. Ai ka shumicën, pra qeveria ka shumicën gjithmonë. Nuk e duan fare për çfarë duhet. Le të plasi Jorida. Nga mjesi ndar. Mi bësh punën atë, ai ka kartonin. Dhe unë nuk e vlerësoj dot Joridën si e bëri punës, bëri punë, nuk i kërkoj dot llogari, pse u miratua ky ligj, pse u miratua. Jo, më jo, e ka ai përgjegjësinë për miratimin e ligjit. Por si në çdo vend tjetër, halli është qeveria. Taksirati ose fati është opozita. Opozita sot për shkak të pikërisë së strukturës së copëzuar, e cila vjen për diskutim vënë diskutim të legitimitetit të opozitës, sot duke ka mundësinë për të projektuar si formacioni i cili do të mund të zëvendësojë qeverinë. Pra që si formacioni që ai qeni që un kam aty për të trembur qeverinë. Që populli ka aty që do të trembë qeverinë. Nuk e ka këtë. Dhe prandaj njerëzit e vlerësojnë negativisht punën e opozitës. Jo se vlerësojnë negativisht retorikën e opozitës. Po më ka denoncuar opozita. Po Belin Flliçi mbeti tu shkon spak. Nuk kupton? Cilësia e denoncimeve është më e mirë se cilësia e. Cilësia ka qenë shumë e mirë, po. Ne kemi edhe copza edhe pjesë zat e tjera të opozitës. Mismaturje. Ne kemi 4 denoncime për 6 muaj. Pra, punë efektive sa mund të bëjë një opozitë është bërë. Ajo që nuk përmbush për të ardhur nesër në pushtet si një alternativë solide. Bravo, ajo që nuk përmbush është. Pastaj nuk arrin dot të mbushësh mendjen e njerëzve, që pra, që ti të mbushësh mendjen e njerëzve duke projektuar forcën edhe legitimitetin, që ti ke mundësi të vish nesër ta mundësh këtë që është sot në pushtet. Nuk e këtë nuk e ka bërë. Dhe kjo është ajo që ka ndikuar tek sentimenti. Tek sentimenti njerëzve për pritshmëritë e tyre për vitin 2012 të ardhshëm, sepse mua më shqetësoi shumë. Për shembull, që nuk arrita të trajtoj tek pjesa më përpara, fakti që njerëzit kishin të njëjtin trend vlerësimi edhe për 12 muaj të ardhshëm. Fakti që ata besojnë se gjërat do të mbeteshin një lloj. Ose në rënje, ishte edhe në rënje madje. Kjo është pesimizmi lidhet me pesimizmi frymëzim, lidhet me mungesën e frymëzimit nga opozita. Halli i sotëm është qeveria. Halli im. Taksirati ose fati, çfarë fati të kem? Pra, o e kam taksirat, o e kam fat, është opozita ime. Okej, ka hall. Lendi, si tash